Falu për ato që vazhdimisht kujdeset për ty, për që ato falu. Falu për frymën që e merr, falu për mendjen që e ki, për synin që e ki, falu për shnetin që e ki, falu për qetëzot që e ki, li rabbik. Që ky për çdo falu. Para se më ortea, e kam obligim, as e kam obligim. Para obligimit juridik, ka shumë arsye pse dush më fal. Aja që synë të ka Allahu për më fal, është jeta jote, është shëndeti jote, është kujdesi Allahut i vazhdueshëm për ty. Me një kërkesë simbolike, ti gëzon 24 orë mirësitë shumëta, kujdes të veçantë, e piti e kërkon 5 vakte të më fal ato. Fasalli li rabbik, rabbiko që ky që të ka kriju, kujdes për ty, t'jep jetë, t'jep shëndet, t'jep pasuri, t'jep fëmijë, t'jep familje, t'jep rahati, e shumë tjerë që s'ki mundësi me numëru. Fasalli, falu për qëta li rabbik, për qëta falu. Falu për Zotin tanë, nga se nëse për Zotin s'falesh, për këm kimi falë Allah të. Nëse ati si për ullësh, ku t'kimi për ullë? Dhe përgjithja e namazit tu, si forma më e kompletuar e falëndrimit, jep me kuptu se sa është namazit rëndësishëm. Nuk ka që e kompenzon, nuk ka që e zavendëson. Nëse Allah për begati që na i ka dhonë, e pastaj po thotë se në shkëmbim të begative pranoj namazin. Pse se ka përmen haxhin? Pse se ka përmen ibadet tjetër? Pse se ka përmen imanin? Beson Zotin dhe kaq? E ka përmen namazin, pse? Për shkak se namazi është mënyra më e kompletuar ku krejt qenja njëriut e brendshme dhe jashtme, është realisht në funksion të adhurimin dhe Allah të barek o tala. Si kur kishte me u kërku imani, njerëz kërë me kuptu se ka të bëjmë pjesë në besimit. E ka përmen veprën për të reguar se besimi kërkuar është i manifestuar në vepër, jo vetëm i deklaruar me zamër. A në i fasalli, falu. E nuk është veç falu, imani së është veç falu. Imani është edhe bëne këtë, mirë po, të reguar si kryesor se imanit është funksional, edhe ke kuptu drejt që është duhet fen, edhe dënë Allah me falendru që është duhet, dhe me përmen që është duhet, gjitha këtu i ki namaz. Ndë Allah qëka i tha Musa sëmë? Vë eqimi salate, li dhikri, falë namazin, që gjithë mund me më kujtu mu, mësë më harru. E përmeni Allah që e leo namazin. Përndaj, namazit të ndërozër është ibadeti praktik më madhështor në Islam. Mas besimit në Allah në gjellë ala, nuk ka diçka më madhështore. Minet gata namazit, jo vetëm kuptim të faljes, po kuptim të përjetimit, kuptim të ndikimit, kuptim të ndryshimit për mes namazit, pra salli,